Myftiu i Korçës, Ledian Cikaleshi, përmes një komunikate për mediat, ka uruar sot besimtarët musliman për fillimin e muajt të shenjtë të Ramazanit. Ai ka theksuar se vlera themelore të besimtarve janë sinqeriteti dhe besnikëria. Të nderuar qytetar të qytetit të Korçës, motra dhe vlezër, ju përshëndes me përshëndetin e bukur islame, Esselamu alaikum o rahmetullahi u barakatuh. Edhe pak orë në ndajnë nga fillimi i muajt të madhrushëm të Ramazanit, muajnë e mëshirës dhe faljes. Rreth 1.5 miliard besimtar musliman në të gjithë botën, nesër presin bashkarisht fillimin e këtij muaji të shenjtë. Agjërim do thotë që besimtari të privojë veten e tij nga ushqimi, nga pijet dhe kënaqësitë e tjera trupore nga mëngjesi deri në darkë për 30 ditë. Agjërim do thotë ku i pasuri ndihmon të varfërin. Ai që ka, jep atij që nuk ka. Dhe besimtarët ndajnë ushqimin me njëri tjetrin në sofrat e iftarit në momentin e çeljes së agjërimit. Më lejoni edhe një herë që t'ju uroj që ky fillim muaj dhe gjithë ky muaj i begat dhe i shenjtë të sjellë sa më tepër begati dhe harmoni në familjet tuaja. Të gjithë besimtarët, të cilët do agjërojnë këtë muaj, lut Zotin që t'u lehtësoj agjërimin e tyre. Të gjithë ata të ri dhe të reja që këtë vit fillojnë për herë të parë agjërimin, lut Zotin që edhe atyre t'ju pranoj agjërimin dhe këtë muaj të shenjtë dhe begat ta kalojmë në paqe dhe harmoni me njëri tjetrin.